Do të mbyllet Telegrami, flasin drejtuesit e aplikacionit. Drejtuesit e aplikacionit e njohuri mesazheve Telegram thot se pronari i tij, Pavel Durov, i arrestuar në Francë, nuk ka asgjë për të fshehur. Durov u ndalua në një aeroport në veri të Parisit me një mandat aresti për shkelje në lidhje me aplikacionin e krijuar vitin parë. Akuzat janë se Durov nuk ka marrë hapa të mjaftueshëm për ndalimin e përdorimit të Telegramit për qëllime kriminale dhe se ka dështuar të bashkëpunoj me agjensitë e zbatimit ligjit lidhur me trafikun e drogës, përmbajtje të dhunshme me sfond seksual për të miturit dhe mashtrimet. Në një deklarat, Telegrami insistoi se qasja e tij e moderuar është brenda standardeve të industrisë dhe po përmirësohet vazhdimisht. Durov po udhëtonte me një avion privat dhe ndaj tij u lëshua urdhër aresti në kuadër të një hetimi i paraprak të autoriteteve të rendit. Rjeti i koduar Telegram, që ka thuajse 1 miliard përdorues, ka ndikim veçanërisht në Rusi, Ukrainë dhe Republikat e Ish-Bashkimit Sovjetik. Telegram renditet si një nga platformat më të mëdha pas Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok, WeChat. Pavel Durov, i lindur në Rusi dhe i vllai i tij e themeluan rjetin Telegram në vitin 2013 dhe një vit më vonë ai u largua nga Rusia në vitin 2014 pasi refuzoi të përmbushte kërkesat e qeverisë për të mbyllur grupet kritike në platformën e tij të mediave sociale VKontakt, të cilën e shiti.